Zonja Grabina, cilët ishin ata që kryuan tensione me gazetarët, me antarët e kresis? jashtë shtë ambjenteve të zyrave. Uh, Unë uh, edhe nga deklaratat, po edhe të shkam ndjekur uh, në përmjet media, kam parë që aty kanë qenë disa kuretarë uh, degës uh, të partijës demokratike. Pra, njërës të cilët kanë bajtur partijën demokratike në këmë, sidomos në të periut të vështirë. Po që më përëndime shkishin atë? unë nuk di që ato të kishin pretendime, ato kanë qenë të shqetsuar, janë bështetës të partiz demokratike, dhe ata vetë kanë paracitur një platformë, dhe kanë pritur, kanë qenë në merak se si do të shkoj kjo gjë. Uh, të gjithë kanë qenë kunder, nëse, do më thënë, dhunë verbale, uh, që kanë dodur atë natë, së askush nuk uh, është pjesë uh, e, e kësaj. Pra, po, është tronë Por... impresion për kërkuar zidhje, nuk është se ishin me njërën pale apo me tjetërë? Jo, jo, unë besoj që ata janë pro hapjes e garës. Nuk, uh, ata janë, shiko, të gjitha ata që ishën aty bronda, janë mijë dhe shok të këtyre ndër vite. I kanë darë një filozofi tashmë, për kjo nuk do të thotë që ata... Pra ishin nga ata që përfajsonin, uh, si tuash, uh, teorin për të njësur nga zjedhja e po, kuretarit. Po, derisa bër, derisa po, po, për dërri sa ishin kuretarit e degve, ata në mënyrë unanime kërkojnë zjedhjen e lideri të partiz demokratike, sepse ata janë në bazë, ata janë ashti i partiz, ato kanë mbajtur partin. Dhe nuk mundemi do të ne të ecim tani pa një lider, sepse pasojat e cilit ne e kemi kuptuar se cilat kanë qenë, edhe përgjatë fushatës mm -hmm. elektorale. Më vërshësi se ne kishëm Zotin Ali Bej, ishte një lider i komanduar, mbajti një peshë jeshtë zakonisht të rëndë, a rritin që ta siguroi partinë demokratike të jetë pjesmarje në 14-et, situata nuk ka qenë e aq e thjeshtë sa duket nga jashtë. Ajo që rezultoi ishte që ne pa, ne arritëm të bjetonim. Në faktet e nga jash duke që më e vështirë situata në ndjekim po, që do të ditë. Po, është dhe më e vështirë për ta mbajtura të peshë po, dhe për ta ruajtur partin demokratike nga eliminimi. Ata që ishë një ashtë godinës ku është mbledhja orde, bona, demokrat, gjesit, padurim, demokrat, dhe në orë të vonat në gjësit, pa tjetër që janë demokrat, që partia demokratike të jetë një alternativë qeverisa. Janë në bështetës të ishë kuretarit, apo ledhemi kuretarit në fakt, sepse është ende kuretar në, në dokumentacion zotit basha, Po edhe mund t'jenë bështetit të Zotit Basha, po, pa tjetër që mm. mund t'jenë. sepse ata në fakt duke qenë se janë kuretarë degësh, dhe pre një viti ku Zotit Basha është tërhequr, dhe kam parë që partia demokratika ka një domës dëshmëri dhe mungesa e liderit ka bërë që të kishim dhe munges në doshtat të hyrjes në, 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 në ato marveshjet, në bashkë bisedimet e tjere et tjere. Mm -hmm. Dhe demokratot e kanë kuptuar që partia është pa një lider. Në më thënë, ideja e një lideri që zhidhet me një antar një votë, që ka një mbështetje të gjërë. Thash, Ta. për aqë kosa ka qenë Zotë Angeleda Libej, ka një vlerësim maksimal për atë që ka bërë. Dhe Ta. ne në fakt, morëm 104.000 vota të pastra, të arta... Po si i keni ledzuar këto? vota. Qfarë thonë këto vota? Jo, në, në fakt, unë doja, në, në fakt, në fakt, unë do doja edhe nga media, sepse në takimet që kemi bërë para datës 14... Po, vajtë... për po, para 14, dhe gjithmonë perceptimi që është ngritur, ka qenë që ne nuk egzistojmë, ne jemi tre veta, ne nuk kemi mbështetës. Jo, ja pra, në referuar fakti që nuk u mora asë një mandat, apo jo? Uh, për gjashmarësën e kërë. Nuk u fitur asë Jo, jo, flasë për para datës 14, për para 14, uh -huh. dhe uh, Janë, kanë qenë të befasuar që 104.000 demokrat kanë bështetur partin demokratike duke e ditur në fakt që ishte e vështirë që atë ishte fituse. Sepse në hynim, një parti e të po, që... Por se nuk i referohen i majt? 14 majtë? 14 majtë i referohen, po, po. Këto 104.000 vota janë të 14 majtë. Por kemi dhe 280.000 vota demokratës të cilët, bashkuar dhe me tonat i thangë stop lëvizjes foltore, i thangë stop Uh, filozofisë berishiste të partisë.